shumë mall kujton kohën kur në këtë rrugë luante si fëmi. Adnan Begjeti, që zanoatin e zitarit e trashigoi nga joati i tij, kujton kohën kur në Prishtinë banonin shumë pak njerëz. Begjeti, që rrjedh nga një familje vjetër prishtinase, tregon se si dikur në këtë qytet njiheshin të gjithë me njëri tjetrin. Prishtina ka qenë një qytet e vogël, cila është shtrirë prin presën e vjetër deri te Topana, ashtu quajtur një lagje Topanës, e ushtri deri diku te Hotel Grandi, apo përpara që ka qenë edhe ish shkolla Gjevdedo, shkolla mesme Gjevdedo, ka qenë një prej, se tëmë, qyteti bukur, ka qenë pas në pastartia, ma nivel, ka pas familje të ndeshëm, po sa qërështë, si ma së te për me, ose prej skamjes, ose prej varfris, janë orientuën e për zanate, nuk kanë qenë shumë të shkollume, njerës, mirë po, ashtu si të ka qenë një kohë shumë i bukur, shumë për neve, ka pas, se të shprehna aty në njërë populloqë që lezet. Si pas agjensionit të statistikave të Kosovës, numrimi zyrtari i popullsisë u bë për herë të parë gjatë vitit 1928, kur në Prishtinë u numruan rreth 19.631 banor. E rritja numrit të banorve u regjistrua në vitin 1953, ku kryeqytetit ju shtuan edhe 4.450 banor. Ndërkaq, nga vitin 1948 deri në vitin 1991, sipas Agjencionit të Statistikave të Kosovës, Prishtina u bë me 135.868 banor, por rritja enorme e popullsisë në kryeqytet u shënua pas luftës së fundit. Banorët e zonave rurale lan fshatrat për t'u vendosur në qytet. Po ashtu edhe përqendrimi i administratës dhe pranisë ndërkombëtare bën që kryeqyteti të josh edhe banorët të qyteteve tjera. Në regjistrimin e parë të bërë nga Agjencioni i Statistikave gjatë vitit 2011, doli që Prishtina të ketë 1982.214 banor. Por këto të dhëna nuk janë të sakta sipas Rifat Blakut, i cili ishte vetë në krye të këtij projekti. Prishtina ka rrit numrin e popullsisë në mënyrë enorme, bile as regjistrimi i popullsisë 2011, ku unë kam qenë kryetari atij komisioni shtetëror, nuk ka mund të evidentoj të gjithë për shkak të disa mangësive. Qytetarët ishin në dilemë, disa, një përqindje vogël, se mos me deklarimin në regjistrim i nështronë do një takse tatimi dokumentacionit pa rregulluar urbanistik. Sipas tij, nga rritja popullsisë, Prishtina sa u zhvillua, aq edhe degradoi. Prishtina në planin urbanistik ka bërë një hap sa përpara në aspektin vizuel, por në aspektin arkitektonik, urbanistik, të infrastrukturës, të kanalizimit, të sjellësit, të mikroklimës, ka bërë një ngulfatje, një kaos urbanistik. Bile, po të bëj analize mirëfill sociologike, Prishtinën me rrethin do të ndanin disa kvarte, jo si pas stratifikimit social, ku jënë të pasurit, shtresat e tregtarëve, biznesmenëve të pasurve, dhe shtresat e varfanjakëve në periferi, që është e vërtet, bëhet një dallim tepër i theksuar. Njërën anë kemi një shkëlqim dhe ndërtim të objekteve luksoze, superluksoze, madhështore, në tjetërën anë kemi kvarte që përngjajnë Harlemin e New Yorkut, ku varfanjakët e pa punë, pa perspektivë, kalojnë një jetë sot për nesër. Numri i fundit i Agjencionit të Statistikave të Kosovës se në Prishtinë jetojnë rreth 200.000 banor, është kontestuar çdo herë nga drejtuesit komunal të Prishtinës. Drejtori komunal i administratës Muedin Ushi i tha klanit se në mungesë të informatave zyrtare bazohen në shërbime të dhëna, sipas të cilave në Prishtinë jetojnë diku rreth 360.000 banor.